Presidenti serb Aleksandar Vučić bën një hap prapa pas reagimeve të ashpra që ngjallën komentet e tij të pamatura mbi mohimin e masakrës së Reçakut. Ai është treguar i kujdesshëm në komentet ndaj deklaratave të fundit nga Kosova. Vučić është pyetur se çfarë do të thotë rreth deklaratës së Haradinajt se UÇK-ja ishte ajo që e dëboi forcat serbe nga Kosova dhe deklaratës së Albin Kurtit se nuk do të jap territore Serbisë si ngushëllim për humbjen e Kosovës. Në vend të ndonjë kundërpërgjigje, presidenti serb ka thënë se i konsideron njerëz serioz ata që i kanë bërë këto deklarata dhe se ata po flasin në interesin e popullit të vet. Nuk më shkon mendja ti ofendoi, ka shtuar Vučić, puna jon është të ruajmë paqen.